Në shtëpinë e Big Brother, ku çdo emocion zmallohet dhe çdo moment analizohet nga publiku, një skenë e vogël mes Mateos dhe Brikenës ka tërhequr shumë vëmendje në rrjetet sociale. Gjithçka ndodh në një moment të qetë në shtëpi. Banorët janë duke biseduar dhe atmosfera duket më e relaksuar se zakonisht. Mateo dhe Brikena çndrojnë pranë njëri tjetrit dhe fillojnë të flasin me një ton shumë të butë se zakonisht. Nga mënyra si komunikojnë, duket sikur mes tyre ka një afërsi që nuk ishte vënë re kaq qartë më parë. Në një moment, Mateo i ka Brikenës duart. Është një gjest i thjeshtë, por shumë i komentuar nga fancat. Dikush thotë që është një lojë, ndërsa të tjerët e komentojnë si një gjest të dhunshëm nga Mateo. Por ju si mendoni? Mateo ja kap duart Brikenës dhe i rrëmben një puthje në ballë, që tashmë ka bërë xhiron e rrjetit. Mateo i afrohet Brikenës dhe jep një puthje të lehtë në ballë. Disa nga faqet online e kanë përshkruar këtë moment si një shenjë afeksioni dhe respekti mes tyre, ndërsa të tjerët thonë të kundërtën. Nga ana tjetër, ka edhe nga ata që mendojnë se ishte një moment miqësor, një gest për të treguar mbështetje në një ambient ku emocionet janë të forta dhe presioni është shumë i madh. Ajo që e bëri skenën edhe më interesante ishte mënyra se si reagoi Brikena. Ajo ishte e revoltuar dhe thoshte vazhdimisht jo, por në fund ato u pajtuan. Sigurisht, si çdo gjë në Big Brother, edhe ky moment u analizua me në detaje nga publiku. Videoa filloi të qarkullojnë në TikTok, në Instagram dhe në shumë faqe të dedikuara për spektaklin, ku fanët filluan të diskutojnë nëse mes Mateos dhe Brikenës mund të lind diçka apo Brikena vazhdon me çndrimin e saj në shtëpi. Disa komentojnë se kjo mund të jetë fillimi i një afërsie më të madhe mes tyre, ndërsa të tjerët flasin rënd për Mateon, një moment emocional brenda shtëpisë apo një eksperiment social në Big Brother. Si mendoni ju? Si është dukur kjo skenë mes Mateos dhe Brikenës?